Përshëndetje, ja ku jemi te Eurofarma, distributori i Amoenës. Jemi këtu në lidhje me giveaway që unë e zhvillova para disa kohësh, në lidhje me protezat e silikonit. Një nga zonjat që ishte fituese ka ardhur këtu dhe unë kam një emocion shumë të veçantë dhe bashkë me ne është edhe Anisa, që sigurisht ka rolin e saj të rëndësishëm për matjen dhe për marrjen eksakt të protezave. Kjo është shumë e rëndësishme në fakt, sepse shumë zonja pyesin që ku mund ta gjej, si mund ta porosis. E rëndësishme është të jetë masa e duhur, do me thënë, duhet të vihet këtu, të merret masa, sepse nuk janë masa që mund të merren vetë, që të jetë në proporcion me trupin, të jenë të dy gjinjtë një lloj. Kjo është shumë e rëndësishme që e precizove, sepse shumë zonja më kanë shkruajtur për t'i marrë pa marrë masat, por duhet të paraqiten këtu dhe ku ka më mirë që merr dhe buzëqeshjen e Anisës. Faleminderit.